care vreți, vă spreg mie atâtem și istoricul, și cultivarea de cei familie produse, vă spreg mie atâtem și în caracteristica de zonus, dă mă pas pe tare meu fiu. Pe gjitha tot i spune că ai o fetë që keni, dhe është një fetë mëse një akushme. Tu dhe mbaj një mbrapsh dhe i momentin që unë dhërita. Ok? Këtë do jetë kalendi vitit 2017. Normalisht, besë se që të gjithë e dini që ka pasur disa vite që kanë qenë vite excelente, dhe kjo është një nga vitet excelente të prodhimit të kalendit. Që që mendoj se ndoshta një flet nuk do mjaftoj, por gjithse si, ju mundohet t'jeni sa më konqisë. Por sa i përket pjesës tjetër të prodhimit më pas, e do mlidhin edhe njëherë, do shpallin kush janë tre finalistë, dhe më pas, do vazhdoj kampionati, si që është edhe tek regulori. Jemi gati? E nga duhet dhe një stivergaps pastaj për gjerëtimit.